Qartë. Zotë Maloku, në gjithë sferën perëndimore diplomatike, duket si Gjermania është ajo që është treguar më pak diplomatike, duke fajsuar kështu Serbinë edhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Por se mendoni se ka ndodhur gjitha kjo? Po, shumë thjesht. Mendoj që ne duhet lirohemi prej këtyre gjërave që lidhen me të kalurën, pak më shumë. Në këtë me pozicionin e Gjermanisë në luftën e dytë botërore, dhe atë hipotekën që aja edhe sot e kësaj dite e bartë për fajsin atyre miliona, thuhet mbi 60 milion njerëz që kanë vdekur në luftën e dytë botërore, mendoj që Gjermania është interesuar edhe për shkaqet të veta, pra për ta zhurur ndikimin e vet ekonomik, për shkak se një konflikt eventual në Ballkan, ai do të ishte një konflikt zinxhëror. Është e pamundur, po që se do të kishte sukses projekti i këtij sulmi pa u impliku shqiptarët e juatje të Shqipëri, ata të Maqedonisë, të Malit të Zi, edhe do të destabilizojë Ballkanin. Destabilizimi i Ballkanit në fakt është destabilizim Evropës. Ju po e shihni dhe jemi dëshmitar të gjithë që lufta në Ukrainë është duke u munduar që të izolohet sa më shumë në mënyrë që mos ndikojë në sferën ekonomike, anipse ka shumë indikacione të cilat në fakt janë pengues kryesor për të rritur, për të bëmehur, si të them, edhe për të avancuar ekonomia e Gjermanisë. Gjermania është, e dim gjithë, është alfa dhe omega, është motori i krejt zhvillimeve ekonomike në Evropë. Pra është, unë mendoj, interesi ekonomik i saj që të ketë një siguri dhe stabilitet në Ballkan. E qartë, mirë, zotë Maloku, le ndjekim një tjetër inser të referuar telefonatës së Derek Chollet me Kurtin dhe Vučić. Këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan dhe Shtetit, Derek Chollet, njoftoi se ka zhvilluar një bisedë me kryeministrin e Republikës Kosovës Albin Kurtin dhe me presidentin serb Aleksandar Vučić pas sulmit terrorist mbi policinë në veri dhe i ka kërkuar këtij të fundit të shmang veprimet që nxisin tensionet e mëtejme në veri, si dhe ka dënuar sulmin mbi policinë e Kosovës dhe ka kërkuar që palo t'i kthehen dialog. Këshilltari i lartë Departamentit Amerikan dhe Shtetit Derek Chollet njoftoi se nga Vučić ka kërkuar që të evitojnë veprimet që rrisin tensionet për deeskalimin e situatës në veri të Kosovës. Chollet u shpreh se humbja tragjike e jetës së rreshterit të dielën në Banjsk tekson nevojën urgjente për të kthyer dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Zoti Maloku, nga inserti që ndoshëm duket se SBA në formë indirekte po e mban përgjegjësi Serbin për atë që ka ndodhur. A duhet lexuar në këtë mënyrë telefonata e Chollet? Po, pa dëshim, aty nuk kem asë një dilemë, edhe ato paraqitjet që u sponsorizuan nga Serbia, po edhe nga co-co-co-ce ndërkombëtare, se Kosova është, dhe më thonë, duke ja kthyer shpinën Washingtonit, edhe Bruxellit ishin, dhe më thonë, të paqenë, dhe si tila, ne kuptojmë që Shtetet e Bashkuara janë pranë Kosovës, përshkak se kanë edhe interesin e tyre, po edhe ne, interesi ju është që të trujmë sigurinë dhe stabilitetin, se këtë kjo, në këtë periud ka të bëjmë me sigurinë dhe stabilitet, nuk ka të bëjmë asgjë me zhvillim ekonomik, me avancim të demokracisë, ato shkojnë manga dalë të procese dhe janë tira pista, por ideja dhe qëllimi i Shtetet Bashkuara të Amerikës, sidomos, është që të ruhet siguria dhe stabiliteti. Edhe Serbia e din qartë dhe Serbia me aktin terrorist që sponsorizoi faktikisht në para dy ditësh, në fakt e dëshmoi edhe e rriti besimin që kanë në fakt Shtetet e Bashkuara se adresa për destabilizim nuk është në Kosovë, për shkak se këtu çdo gjë dihet kush çka si bën, edhe nga una qeverisë, edhe nga una e opozitës, por fajtori është në Beograd.